Përshëndetje gjithë, do të jemi së bashku në këtë hapësirë informative në dy CNN. Dy pikalimet kufitare mes Kosovës dhe Serbisë, Brnjaku dhe Mërdara, janë mbyllur mbrëm për qarkullim, në Jarinj vazhdon të jetë e bllokuar për qytetarët me dokumentet të Republikës së Kosovës. Ekipi e dy CNN ka ndjekur nga afër situatën gjerë orët e para të ditës së sotme, ku fillimisht rreth 15 persona të maskuar nën praninë e policisë serbe 200 metra nga pikalimit ndalonin dhe bënin kontroll me pyetjen a jeni shqiptar dhe çfarë dokumenta shkeni. Maskat serbe nuk i kanë kursyer, duke i kthyer mbrapsht edhe qytetarë të shteteve perëndimore. Këtë konstatim të situatës në kufi e ka vlerësuar të njëjtë edhe ministri punëve të brendshme Xhelal Zveçla, i cili tha se grupe ekstremistësh të maskuar në praninë të policisë së Serbisë brenda territorit të Serbisë kanë ndaluar veturat dhe kanë legjitimuar udhëtarët. Kjo po ndodh para syve të policisë së Serbisë, fakt ky që e bën atë bashkëfajtore. Këto akte fashiste ku serbët lejohen pavarësisht dokumentacioneve që posedojnë, kurse shqiptarët pengohen pavarësisht dokumentacioneve që posedojnë, janë absolutisht të papranueshme për ne, ka deklaruar Zveçla. Në Mitrovicë situata ishte shumë e qetë, policia ka nën kontroll çdo gjë, kanë deklaruar burime policore për Radio CNN, por vazhdojnë të jenë të vendosur mbi urën e ibrit trupat e këforit. E pas mesnatës është mbyllur edhe pika kufitare në Mërdare, pas veprimeve të njëjta të ekstremistëve të maskuar serb brenda territorit të Serbisë që po ndalojnë në mënyrë selektive dhe me qasje fashiste ndaj qytetarëve që duan të kalojnë tranzit përmes Serbisë, dhe gjithë kjo para syve të autoriteteve të Serbisë. Krye diplomatia Donika Gërvalla reagoi pas mbylljes së Brnjakut, ku tha se kjo pik do të qëndroj e mbyllur derisa të largohen personat e maskuar dhe të kthehet lëvizja e lirë. Ministria e Punëve të Jashtme u bëri thirrje qytetarëve dhe mërgimtarëve që udhëtojnë drejt Kosovës apo nga Kosova në drejtim të shteteve të tjera të marrin masa të kujdesshme dhe të përdorin pikat e tjera kufitare.